Në ditët tona, libri i historisë së qyteteve të ri për heri hapur. Harta e vendit pasurohet me gjeografinë e re të fshatrave dhe qyteteve të rinj socialist. Kuksi të vjetër po i rallohen banorët. Ka vite që ky qytet e këta banor po shpërngullen për në qytetin e ri. Kuksi, një emër, dy qytete, njërin e cilësuan të vjetër kur nisi të ndërtohet qyteti i ri. Nuk do të harojnë kuksianët, se në këtë qytet panë për herë të parë dritën e lirisë, festuan për vjetorët e çlirimit të brigadave të partizane, mbrorritën në festat e partisë, përcollën vëllezërit dhe motrat në aksionet e para të rinisë, hodhën bazat e socializmit. Historia do të flasi për Kuksin e vjetër, pasi prej tij populliruan kujtimet hidhura e të bukura. Ajo do të flasë për mjerimet e së kaluarës, por edhe për sukseset e arritura nga kuksianët deri më sot. Kuksi i ri lindi si rezultat i liqenit ardhshëm që do të krijohet nga ndërtimi i gigantit energjetikës sonë, hidrocentralit të Fierzës. Historia njeh shumë rënime qytetesh të rrafshuara nga tërmetet, vulkanet dhe luftrat, po krejt ndryshe ndodh me këtë qytet që vetë banorët po e shëmbin me dëshirën dorën e tyre. Kuksi i vjetër shtrihet mes drinit të bardhë e drinit të zi. Më parë malsorët ngritën ura që lidhnin dy brigje, tani po ngren ura për të lidhur dy male. Dy ura, njëra mbi drinin e zi, tjetra mbi drinin e bardhë. 64 metra është lartësia e urës, e mbi të ngjan vetja si në një pallat 24 katësh. Të patundura do të qëndrojnë këto këmbë, atëherë kur niveli i ujit të liqenit do të ketë arritur lartësinë 50 metra. Të gjithë janë në lëvizje, është shpërngulje e madhe e qytetit e familjeve. Postjerja e nisi punën e saj, po edhe pse vete në çdo shtëpi, në çantë mbeten shumë letra pa shpërndar. Familjet me këto adresa sapo ikën në qytetin e ri.
Në punën e saj të përditshme, kjo postiere e ndjen shpërnguljen për herë më të shpejtë të banorëve të qytetit. Në Fierz vazhdon drejt kurorëzimit betejë për dritën. Mbar Shqipëria i ka kthyer syt tek ajo. E ndjejnë të gjithë ecjen e Fierzës drejt përfundimit, ndaj në Kuksin e vjetër punohet më shpejt për rrafshimin e qytetit, shtratit të liqenit të ardhshëm. Krah Fierzës rritet Kuksi i ri, drejt dritës njëra, drejt rritjes qytetit. Të tjerë banor nisen për në qytetin e ri. Banorët e nderuar në bronz, bijtë e shquar të popullit, luftëtar të çështjes së ndritur të lirisë. Në qytetin e ri, në vend të nderuar busti i udhëheqësit të dashur të Partisë dhe të popullit, shokut Enver Hoxha. Mes familjeve të shumta, po shpërngullet dhe familja Ademajt, ndër më të mëdhat për nga numri i pjesëtarëve. Këtë ditë kanë punë të madhe, ndaj vjen në lëvizje nga nënlokja tek mbesa më e vogël. Gjyshja ngul këmbë për djepin. Le ta marrë kjo nën, se me djepin ka rritur fëmijët, niprit e mbesat. Mbi të ju këndoi fëmijëve që i rriti punëtor e trima për partinë. 40 pjesëtarët e kësaj familje po marrin kujtimin e fundit e të paharuar para shtëpisë ku jetuan kaq vite. Një autobus vetëm për këtë familje. Kur të mbrin në qytetin e ri, këtë familje pret ngjarja e re. Pjesëtarët e saj do të ndahen në shumë apartamente.